Si është Tekla me këtë energjinë e saj ulje ngritjen personale? Siç më shef, ti je nga jugu, the, ëh? Aha. Nga kush jug? Ande nga Berati. Ua, po që kemi bashkëfshatar. Bashkëfshatar të vdesëm për ty. Nga Berati brënda. Berati brënda. Kam lindur mua aty te materniteti. Unë të 30 vjetori. Të 30 vjetori derisa na degdisën në Poliçan se babin e bën kinoperator dhe partia kishte nevojë për punëtor andej. Shkon shpesh në Berat, ku ka qenë era e fundit që ke qenë në Berat për shembull? Kam qenë para ndoshta 2 muajsh. Një lidhje që shpirtërore që vetëm Beratasit e din. Beratsakët me Beratin e Kalanit dhe jo vetëm. Renoku, po. 2 muaj nuk shkoj fatkeqësisht shpesh, nuk kam shkuar për punë si aktore sepse nuk ka qelluar akoma. Por Beratin në zemër. Betet gjithmonë në zemër. Por janë edhe ditët tona, jetët tona plot nga arkesë, ndonjëherë na bëjnë të harrohemi. Por pse të pyeta, në kuptimin që a je lidhur me nostalgjinë, a gërmon me eglën e vogël, me kujtimet e fëmijërisë, çfarë natyre je? Je nostalgjike? Un do doja të isha nostalgjike, por kam një problem shëndetësor. E kam memorien afatgjat të shkurtër. Një tjetër pikë e përbashkët e jona. Domethënë, gjërat që kalojnë po ndonjëherë, ndoshta kur të plakemi dhe pak, ndoshta ulemi dhe kthejmë kokën pas në kohë për të parë çfarë ku kemi ecur. Mendoj që do vi ajo kohë. Akoma është nga e hëna në të premte, në të diel, në të enjte, si është ky problemi me të enjten, me ditët e javës, me memorien tënde? Po ti e di ku do të shkojë bashkëpunëtet e shfaqja, po që sapo ka mbaruar. Ke probleme kështu me ditë apo vetëm me të enjtet? Un problemin i kam dhe me sekonda ndonjëherë. Po kjo e njëtja që të falenderoj që e sole në vëmëndje, ishte një shfaqje italiane e regjisë Milto Kutalit. Milton tonë kemi kështu profesor në Akademinë e Arteve të Bukura. Dhe kjo ishte një shfaqje që u vu, janë për Trebicka, Ilirda, Bejleri, ishte një shfaqje fantastike, më thënë të vërtetën procesi, Milto një dashuri. E thua ti se ti ishe pjesë, apo ja? Po, nuk po them që ishim fantastik në sken, po them procesi i punës ishte fantastik, se jo gjithmonë që lonë të kesh një proces të këndshëm. Nuk të pyta për të bërë mistreci, edhe pse jam shumë mistreci, të pyta për të thënë, a je ti kritike në kuptimi që e shikon ftoht tani këtë shfaqje në të dishe si publik? Unë nuk e shof asnjëherë punët e mia, nuk para u kthehem, sepse më zë tartakuti. Por ama, merakun e ke nëse ata do të kënaqen, nëse publiku në fund do dalin mërzitur apo jo, do të komentoj apo jo. Unë bëj maksimumin asaj që mund të bëj deri në momentin që kam në dorë për të dalë në skem, për të bërë diçka. Pastaj është publiku ai që jep gongun final. Ka një lajm të mirë për rikthimin e publikut në teatr, më duket mua sikur të paktën këto 2-3 vitet e fundit vëmendja ka shkuar te teatri. Me thënë të vërtetën, publikun, unë sallat i kam parë gjithmonë plot. Puna që unë vitet e fundit po bëj është në përrethet e Shqipërisë. Elbasani në datën 7 dhe 8 korrik do jemi në Librazhd. Teatri i Librazhdit me një shfaqje tjetër. Teatri i Librazhdit, Pallati i Kulturës i thon ata, Sadi Halili ka vite që nuk shep një performancë teatrale. Duhet them, më shumë janë dhënë balleve, koncerteve, po teatr, nuk ka një trup, do më thënë, teatrale. Me ftesë të drejtoreshës së këti teatri, po ngrem një shfaqe që nuk është premier, por është një shfaqe, me thënë drejton, shumë e lotë, shumë e mal. Është, kam një vite, një orë gjys, dhe unë luaj 33 personaje. Është një komedi. Po flasim për Ullaj Qumshit, të? Bravo. Ja ku e kemi edhe postrin dhe jemi në regull. Është një komedi. Sa mirë të mbajmë, ti flet, ne fapi luajmë këtu. Sigur e kemi e bërë me fjallë tani. A manë se po e përkodeni këtë e eglën tani. A jo flet ju pape lanqoni aty. Luajnë 33 karaktere në një orë gjys, vetëm nga unë në sken. Ka nota humori fantastike, por që të bëjnë të reflektosh. Është një komedi e shkruajtur nga regjizori dhe autori Armand Bora, që është shqiptar. E kena dhe atë nga jugu, e kena Blonjat. Mandit për shëndes. Dhe me zi po pres të jem në skenën e Librazhdit, sepse, do të them dhe një gjë, e kishta postu një foto nga skena e Librazhdit dhe dikush, një zonjë,
kishte bërë një koment që më ngeli në mendje dhe më ra në sy, pasi aty kishte edhe përgjigje tjera, thoshte, më fal, po sa banor ka Librazhdi dhe sa respektivisht sa rrugë. Po, edhe sikur dy banor, tre banor kishte për mua ja vlen të ngrihet një shfaqje teatrale. Ja vlen që arti të shkoj edhe tek një banor i vetë. Sepse ne fatkesish mendojmë që vetëm Tirana mund të bëj teatr, spektakle, festivale. Mendoj që rrethet e vuajnë shumë prezencën e artit të një shfaqje të bukur. E ke ndjerti këtë kur ke shkuar në këto rrethe që po, kanë etje, e presin ata egla? E presin, po, e presin dhe ka etje, vërtet, është event dhe nuk duhet jetë kështu. Nga rrethet kemi Dursin që punon mirë me teatrin, po, Vlora, në skuadrën e vetë punon. Por Elbasani gjithashtu, por të futesh pak më tutje, është thuajse inexistente. Ka zero jetë dhe aktivitete kulturore. Që do të thotë ti derën e paske ndarë mendjen, je në teatr. I qik plazh nuk shikon njeriu, apo i qik diell, i qik det, i qik shalqi, i qik djath? Shalqi sa dush, po jam përdet, unë nuk e kam qef diellin, jam bardhoshe, skuqem, po edhe tre muaj të ri, ripem. Por, me që më përmenda atë zonjën, që të kishe numëruar se sa njerës ka në Librazh, ti ke një fillim shumë të mirë me mediat sociale. Unë bisedat, rrëfimet e tua i kam pare edhe në ekranet të tjera, ku ti thua që është shumë graduale dhe nuk është një ulërim e brëndshme që të marrësh vëmendje mediat sociale. Po ama njerëzit të duan, të vinë, ti ndjekin, ti komentojnë. Si është kur ti tani i ke dritare mediat sociale? Pra, po themi ke një shtëpi tëndën elektronike ku flet. Ironizon. Është shefi mat, sepse siç e shefun. Ja, ma e pak ta dëgjoj se thotë edhe gjëra ndonjëherë që na telendisin e çunave, po hajde se e duam. Çfarë thotë kjo? Ne populli. Pra pse i rritën rrogën? Për fajin tonë të popullit. Si ne ndihemi hëmë me zarë vendore, mama, bëj të gjë në meri të legët korruptohet. Sa këmi të gritë rrogën, korruptohet në mova ta, është ideja, në reqë sa korruptohet. Tjetër për zarëte. Ishte një nga videot më të klikuara. Ne kemi fajin, këton nuk është i rritë rrogat për vete. Kjo, për rrogat, plasim për rritjen e rrogave, po ishte një nga më të klikuara. Një ironi për rritjen rishtas të rrogave të... Po. Jo, propozuam, duke se... Dhe emiratuar, në, po. Që në krasim e rrogat e ne normalve, popullit, janë vërtet të larta. Kështu që ishte një ironi që mendoj se rri, edhi unë hap telefonin në cepin e guzhinës time, kur gatuaj... Po, kemi filluar të mendojmë dhe si e ke shpin tani, se duke na reklamuar cep në cep, kemi parë edhe shpin tënde. Është bërë stres, gjen një kënd të ri, apo si të vje dhe ku e gjeron? Jo, jeti kënd, është guzhina ime, ku unë gatuaj dhe në vënd të flas me veten, flas broçkula kështu. Broçkula ja. Thua ti, po ato ishin video që kalonin mbi 100.000 dhe ne që marrim vesh nga shifrat, janë shifrat të konsiderueshme. 100.000 janë klikime, views në Facebook të pakën kuj pashum, kjo ishte mbi 100.000. Wow. Ti je adiktit, me rakosesh, çfarë impakti ka, no, apo shtesh ndjesi no, e etjes? Dhe nuk jam aty. Dikush që të thotë mos bëj më se çdo mbaj pa gojë, do të prishën punë. Janë komentet dhe nuk mbërrin ti. Bëre ti na hapësh në mend, më trego pak, no? Nuk mbërrin ti lexosh të gjitha, nuk mbërrin pastaj secili njeri ka mendimin e vet. Unë në momentin që nuk pikas një gjë që nuk më pëlqen, un kam qejf të bëj blok aty dhe hajde, radha. Po ti edhe interpreton. Për shembull këtu jemi në një video ku kemi as buk as brek. Po themi kështu, po as brek, jemi okej, të faji konicës, po her pasere ti interpreton. Një tjetër dashurie jotja të interpreton shumë. Unë interpretu se jam. Absolut, po flas ta bësh këtë prap nga ratia e shpis. Por poezia është shumë delikate, unë e dua shumë. Është shumë e vështirë për ta dhënë shpesh. Por në njerë godas, kur kam në një poezi që flet për në një event që po kalojmë, apo që më prek në një tel të shpirtit, apo në des telefon. Kam mea kulpa të eglës, e këndin do njerë që e ke të pruar, se her pasere kam parë që videot e tua kanë hapur debata, ajo e feminizit, mos gaboj, e qasjeve të ndryshme sociale. Pa, janë të vedishme, shpesh edhe për të goditur një loj psikopat lëku, budal lëku, social, që më duket anormal në njëherë, dhe janë të hedhur edhe ashtu me dashje. Që të provokosh, të hapësh një debat? Jo të provokoj, kur shof që debati që zhvillohet rreth një teme të caktuar është nonsens, flas në përgjithësi,
nuk jam duke u kapur asnjëherë me individ. Me gjëra konkreta, po me individ. Po. Ashtu më vjen të vulos me një mendim timin situatën. A janë kapur me ty ndonjëherë individualisht dhe ke thënë po me Eglën çkam po, në këtë rrugtimin tënd të gjatë mediatik, ekran? Dhe çuditërisht njerëz të cilët shiten si intelektual, si shkojnë te personalia kur nuk din të bëjnë darjen, po janë kapur, janë kapur. A fal ti? Fal? Un harroj ta thash, domethënë fatmirësisht un kam, po, un harroj. Hak merresh? Domethënë nëse ne zihemi tani, po të shifemi pas disa javësh prap, un do të hidhem në qafë se nuk do e mbaj mend që jemi zë. Hak merresh? Jo. Non ti curar di loro ma guarda e passa, thot poeti. Mos me pare me ta, shiko para, ec, jepi drejtim, tha. Kthejti po dushe e mal, alim gri pra popa, unë ngreu kur dush tani tani, do na jepi një dogarim. Dëgjo, faleminderit Egla që na erdhe në këto video të e Facebookut. Kemi disa thënje shpreje që dua të marrë disa ndjesi, të vëm pak në të kundër të në asa që ti bën që provokon. Në Facebook tani po të provokojmë disa shpreje dhe thënje për të reflektuar pak me Eglën, e cila po knaqet se di ajo që se gjende në fund programit. E mira bëhet në heshtje, çdo gjë tjetër është teatër. E beson këtë shpreje? A bën sens kjo shpreje? Absolutisht, absolutisht po. Në qoftë se do të bësh një të mirë, shabë. Çdo gjë tjetër është teatër. A bëni ju teatër, ju aktorët deri në jetën e përditshme në raport me njëri tjetrin sikur duheni, sikur. Nuk di çfarë bëjnë aktorët në përgjithësi. Jo, flasë, ndjen në klim mes kolegëve që bëni sikur duheni dhe në fakt bëni gati pikën e radhës. Ka situata nga më të ndryshmet, po jo vetëm mes aktorëve, mes politikanëve, mes prezantuesve, mes. Po thua që është shumë e ndjeshme. Raca njerëzore në përgjithësi është Shakespeare-i ka thënë që gjithë bota është një skenë. Gati të gjithë ne kemi një fytyrë tjetër, atë që nuk kemi kur jemi vetëm në shtëpi. Dhe fytyra jonë e vërtetë është në të vërtetë ajo që kemi kur ham darkën në shtëpi. Si ham darkën në shtëpi? Çu apo kështu? Me atë elegancë në alla Facebook dhe Instagram. Ka gjithmonë dy prej nesh. Faleminderit shumë për shpjegimin tuaj. Shkojmë tek e radhës thot. E lexojmë pak tani, mashkulli i vërtet do dy gjëra, rrezikun dhe lojën. Për këtë arsye, ai do gruan si lojën më të rrezikshme. Të pëlqen? Mendon kështu? Unë s'kam qenë ndonjëherë meshkull, jo, po. Absolutisht, po ai ke parë kështu, a e shikon kështu? Nuk e di, varet nga mashkulli, varet nga individi. Ka shumë thënie për meshkujt dhe femrat, të cilat jo gjithmonë kanë një bazë apo jo gjithmonë janë të vërteta. Në përgjithësi, me sa kam. Po a jeni ju një lojë e rrezikshme? Unë? Kur them ju, femrat. Nga gratë. Ka grashë. Ja, je rrezikshme? Jo, nuk mendoj, jo. Jo? Unë kam vetëm një thikë të vogël, një biçak, por nuk kam shpatë. Një biçak, po kur të vjen ai biçaku, mendoj gjatë, apo? Mendoj që është gati një teatr gati botëror që edhe stand-upistët e preferojnë shumë temën mashkull, femër. Sepse gjithmonë këto ndasit gjinore hapin debat, krijojnë hilaritet dhe është audienca në majë. Edhe unë doja pak audienca tani, tha ta nxjerr biçakun e mal, ndro pyetjes që jemi tani të bëjmë marrë me këtë mashkull. Çe do bësh show me mua, tha. Unë e bëj show në Facebookun tim, e kuptoj Eglën, është e sinqert. Është nga Berati, jo not, që çfarë të bëjmë tani. Kemi tjetër? Po. Njerëzit e famshëm e humbasin dinjitetin kur ishen nga afër. Shumë të marrosur shqiptar për të bërë të famshëm. U bë një program Big Brother që theu rekordet audiencën. Aty futën shumë kolegë të tut dhe u than gjithë aktorët që kanë pa punë shkuan në Big Brother. Çfarë raporti kemi ne me famën? Ti me famën? Çfarë është fama për ty? Unë nuk e quaj veten të famshme. Të famshme jo. Absolutisht. Nuk jam e famshme. Ne jemi një vend i vogël ermal. Është budallëk. Është guximi i madh të thuash se unë jam VIP. Është budallik. Tani unë po flas për vete, nuk po flas për ty. Ti nëse do të quhesh VIP, quh. Po kur këta ta bërtasin, të duket budallik, çmendurim? Jo, nuk më duket sepse ndoshta janë, ndoshta jetojnë ashtu. Deri në momentin që unë mbaj radhën për të bler diçka, për të paguar diçka, unë nuk jam. Si të tjerët. Unë nuk jam absolutisht një VIP. Unë djersitë në rrugëve, unë mbaj radhën, unë absolutisht jo. Jemi një vend i vogël dhe mua do më dukej një budallëk me brirë të quaj veten VIP. Në do të dish, kjo është arsyeja pse unë kam gurruar dhe kam vendosur mos të jem pjesë e Big Brother VIP, sepse ajo fjala VIP
Ç'pun kam un me VIP-in. Kjo është arsyeja pse ti ke refuzuar këtë ftesë apo se në fakt nuk e shikon vetëm Eliani? Një arsye është edhe kjo, domethënë, un nuk jam një VIP dreqemori. Kështu që aktorët që futen në programe të tilla si e shikon, një trampolin për shfaqje të tjera, trampolin për lek, për të ardhurat më shumë. Nuk gjykoj, nuk paragjykoj, madje admiroj për guximin, sepse për un do më duaj guxim me qen 24 orë, 24 para publikut, jo për një shfaqje. Kupton? Por si Egla, Egla që bën dush, mos o zot, të bësh ti un të bëj dush të më shofësh ti wives. Është qef me të pas e bën ti. Po s'du pra më, s'du. Po është qef o Egla. Po s'du pra më, do bisedojmë. Do bisedojmë. Pra, ti mendon që ca gjëra janë private, nuk janë për të ndarë dhe për të ushëruar. Po këtë e mendoj unë, mos bëni si të mund. Patjetër ti e mendon, ti o shpirë se ti e përballë më herë dhe ne kemi 30 minuta kohë për ty. Egla e mendon këtë gjë. Por ama e humbas dinjitetin këta VIP-at e mëdhenj? Nuk e di sepse nuk kam njohur ndonjë të famshëm nga afër. Kush është VIP në Shqipëri për ty? Ja e shkapela, po apo Erman? Nuk di. Jo, nuk ka një VIP të vërtetë? Nuk di, ndoshta ka, por ndoshta si përkasin artit. Unë VIP quaj edhe njëri që ka një staff të tërë që kujdeset për të. Ndoshta kemi në një biznesmen. Një mjek, një biznesmen VIP? Po mjekët ta nuk paguen aqsa për të qenë VIP. Mund të jetë një biznesmen i suksesshëm, i cili ka një staff që kujdeset për agentën e tij, për parukerin e tij, për shoferin e vet, etj. Ky mund të jetë një VIP dhe nuk e kam këtë vetëm nga ana ekonomike, po nga ana se si një very important person. Trajtohet në jetën sociale, trajtohet, në gjitha çështjet sociale. Në përditshmëri. Je bërë pishman që ke zgjedhur të profesion, se nuk është profesion me lek? Po, jam shumë pishman. Po të kthesha mrapsht, do bëhesh au doktoresh, o do zgjidhe një profesion tjetër. Është profesion pa lek? Pa të ardhura, një profesion me shumë pikë pyetje, jemi të pasigur të eglametën tonë artistike? Unë e dua këtë punë, më glonë shpirti kur luaj një karakter, kur punoj një karakter. Dhe mua kjo më mbush, unë nuk di si mund të isha, po të isha njëri pasur ekonomikisht, ndoshta do isha shumë e shpifur si personalitet, si karakter, ndoshta do isha, nuk di si do më tjetër sonte, apo nuk do më tjetër sonte kjo gjë. Po në vendin ku jam, jam happy, sepse bëj diçka që dua, që dua prej vërteti. Ndihet, nuk ka nevojë ta bërtasësh se ndihet shumë. Siç tani për shembull do të vënë një sfidë me sekondat, se më kanë thënë që je mirë, vrapon shumë. Kemi kapi sekondat me Eglën, kemi sikletë dhe rikthehemi në prit në fundjavë. Tani nis betejë, rikthehemi pas pak. Unë këtë lojën tha e qaj me ojë e mal peqë, tha, me këtë do më gënjesh mua Egla në backstage. Do t'ka për sekondat, kemi gjithmonë tre... kemi disa pyte ku ti përgjigjesh për 5 sekonda, vetëm për 3 gjëra. Për shembull, pyetja e parë është, më thuaj 3 fjalë që do gjithmonë të thonë njerëzit për Egla Cenon. 1, 2, 3, jepi! Aktore, profesioniste, njëri mirë. E ndjej që do t'i kapi të gjitha sekondat. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Më thuaj 3 gjëra nga karakteri yt që do duhet të ndryshoje që tani. 3, 2, 1, jepi! Nevrike, jo, tolerante ndaj budallëkut. Mbaroj, mbaroj, ma jepni pak më shumë volumin këtu që të dëgjoj profesorin e kohës. Egla, nevrike, ti bësh shumë nerva? Vërtet? Dashmë. S'është e vërtet. Një herë në vit, po. Thyen gjëra? Do ta provosh. Të rreth. Do ta provosh. E bëjmë lajm pak të nurrat. Vërtet si janë nervat e tua? Ekstrem, ulëret, vërtet? Janë ulërisë, po më mbarojnë për 5 minuta. Po ato 5 minuta janë të gjeve ndaj futua. Okej. Faleminderit shumë. Të lutem. Vazhdoj. Më thuaj tre aktor meshkuj shqiptar me të cilët do të luajë gjithmonë një shfaqje në teatr. 3, 2, 1, jepi. Vis Pupa, Çim Xhepa, Bujara Seriu. Okej. Gjithmonë të pyesim për Visin, në kuptimin për raportin marrëdhënie fantastike për video që akoma luaj në TikTok. Mund të ketë një bek, një rikthim me ju të dy? Momentalisht jo, nuk e kemi menduar, edhe pse as jam takuar, as kam folur me Visin që pas eksperiencës në Big Brother. Ju ritën mend atik apo s'ke rin pasur kohë? Jo, thjesht ai. O Viso, vërtet e ke? Apo ta marrën telefon ty lënë një takim, ju nuk keni zënë. Jo. Ju flisni. Nuk mund të nuk besoj se ka një gjë të afërt. Po ama je entuziastë kur i shikon videot akoma që luajnë në TikTok, në që i presin, i shërojnë? Unë e dua Visin si profesionist, është e vlerësoj. Okej, mirë.
Shkojmë tek më thuaj tre aktore shqiptare të cilat i duar troket gjithmonë me dashuri. 3, 2, 1, jepi! Ilir Evinca, Emma Andrea, Ilir Dabeleri. Ka një luft grash në teatr? Jo, jo, për sa më përket. Jo? Jo. Mund të ketë në film, ndoshta, po ku... Në kinema shqiptare? Mendoj. Kur ti merë vesh që... Po them, Emma Andrea, Emma atë kam shumë gjanë, është parantez. Të blokon projekte, të lufton, e përballa po ti vazhdon jetën tënde. Po masolli rruga e përballa dhe të shkoj me atë punë, po zakonisht. Sidomos me ato 15 nervave të mia thua herë. Zakonisht nuk ma sjell rruga. Okej, okay, mirë, vazhdo. Më thuaj tre gjëra që bën më mirë Egla si punë shtëpie. 3, 2, 1, i qan. Un gatuaj lajenët, pastroj çimenton. Gënjeve, se më kanë thënë që e një dramë te gatimet. Ua, un jam e shkëlqyer. Jo, më kanë thënë që e një dramë. Kush të ka thënë? Jo. Kusht ka thënë? Qivit turp që gënjejnë për Eglën kështu. Turp. I qartë e marë peci, vazhdojmë. Më thuaj tre gjëra të ndaluara në shtëpinë e Egla Cenos. 3, 2, 1, jepi! Duhani, energjia negative, energjia negative. Stop tani, duhani. Do robi me e pi qik duhani? Unë jam duhan gjesh për vete, po, por si? Unë nuk e pi në shtëpi, për jashtë. Po, jemi rahat, o që, o që. Energji negative, është shumë e rëndësishme, ndjen? Në sy, në komunikim? Në... Ka një energji të mërshme në Tiranë, negative thonë shumë njerëzit që po. Tiranë jo. Shkoj diku tjetër. Jo. Qytetet nuk mbartin energjira të tilla, sepse qytetet janë të banuara nga njerëzit. Janë njerëzit ata që bëjnë energjinë, që bëjnë jetën sociale, që bëjnë çdo lloj gjëje. Vibra si shmang. Njerëzit me energji. Nuk i takoj, ikë madje tani ndjej që duhet të ikë. Ka fol dashmi për si, tani seriozisht. Jepi. Të vjen tjetra tha në fund të programit, ta plas topin. Vazhdojmë. Tre veprime që të acarojnë gjithmonë nga një mashkull. O zot, e bëri prap. 3, 2, 1, jepi. Kur lë atë tavoletën e tualetit ngritur, kur nuk gjen dot çorapet edhe janë aty para syve, kur më pyet për çdo gjë. Me zemra se harrova ta mbyllja. Nuk kusht... bëhet. Ajme. Harrova. Ka dhe goca në shtëpi. Okej. Okay. Më thuaj tre emra vajzash që nisin me si. 3, 2, me si. 3, 2, 1. Si Dorela, si Morala, si Kapalata. Natal, ku jeton kjo si Domarala? Po ti s'ke qenë ndonjë në Kambodxha? A. E vero questo? A si, no. Okay. Andiamo, më thuaj tre emra djemsh që nisin me mi. 3, 2, 1, e. Miri, Mitrush, Mitat. Mitat? Oh my god! Ku e gjetë të tresh? Jo, absolutely. Më thuaj, tre shtete që nisin me A. 3, 2, 1, jepi! Algjeri, Albani, Amerika. Ore, ndani më ndesë se ju piu e zesa me Eglën. Vazhdoj, më thuaj tre fjallë që nisin me shi. 3, 2, 1, jepi! Shiu, shishebapi, shishtavec. Shikim. Po, me shikimin e mirë. Jo, jo, absolut. Më thuaj tre pjesët më seksi të Eglës, tre të trupit. 3, 2, 1, jepi! Duart, thonjt, flokët. Seriozisht? Seriozisht, duhet të vlerësojmë një grua edhe për thonjt, o zemër sa është seksi i ke thonjt? Po, si jeni? Të hëngësha thonjt o zemër? Po, mi hëngësh, po. E të mërshme. Më thuaj tre fjalët që të çojnë gjithmonë në qiellin e 7. Gjithmonë. 3, 2, 1, jepi. Alo motra si e? Alo mami si e? Alo si e? Do një tjetër nuk të pyet mami motra kaq. E lash pra, alo si e? Po e po më thua që ta bëjmë çik lajmin tani. Alo kreshnik si e? Apo jo. Alo Niku. Niku. Okej. Okay. E fundit. Më thuaj tre gjëra për të cilat je shumë krenare që je shqiptare. E para që jam shqiptare njërë, po. E dyta që jam berace, e treta sepse... A, ma daj, dy që nuk rrin fare se oke, okay, janë lidhje me qytetin, me tokën. Tre gjëra që vlenë o e glatane, që janë, thashe dhe ma gjinjë, je krenare, që janë kriminela, që janë horra, që janë hajduta. Artista. Ha? Që janë artista, që janë shqiptarë, më shqiptarë. Okay. E jemi okej, okay, ja? Jemi shumë okej, okay, ja? Mm. Duket se ashtu unë... A, mbaruam këtë gjë? Ti bjede njërë për të fundit, ciao! Marë për do të shkët, parim dhe që ishe në program.